Shqipëria vazhdon të shfrytëzohet nga trafikantët ndërkombëtar si rrugë për transportin e ngarkesave të drogës dhe armëve drejt Italisë. Deklarata vjen nga prokurori antimafia së Leçes, Cataldo Mota, ndërsa ditët e fundit në vendin fqinj janë kryer një seri operacionesh që kanë çuar në arrestime të shqiptarve dhe sekuestrimin e sasive të mëdha të lëndëve narkotike. Sipas Motës, trafiku i drogës dhe armëve nga Shqipëria nuk është ndalur dhe këtë e kanë dëshmuar edhe rezultatet e dy aksioneve të fundit në Leçe e Salento, ku sekuestruan 67 kg kanabis, 3 kg heroin, 3 armë kalashnikov dhe një sasi municionesh që sipas policisë italiane vinin nga Shqipëria. Kanabisi dhe armët u zbuluan në një gomone me flamur grek, e cila sipas policisë shërbente për trafikun e lëndës narkotike nga Shqipëria në brigjet e Puljas, ndërsa heroina në banesën e dy shqiptarëve që përfunduan në pranga. Ata janë Hendri Kaplani, 28 vjeç, dhe Ervin Gerbaj, 34 vjeç, nga Vlora. Këto shifra janë të mjaftueshme për Motan për të besuar se tregu shqiptar është ende aktiv. Raggiungere dei risultati anche sul piano del contrasto patrimoniale. Grupet kriminale shqiptare të cilat vite më parë drejtonin trafikun e qeneve njerëzore drejt Salentos, në një moment e braktisën atë dhe u nisën të ngarkonin gomonet me drogë, si shtregojnë edhe sasitë e mëdha të drogës sekuestruara në brigjet e Leçes. Edhe heroina e cila vjen nga Pakistani dhe Afganistani kalon tranzit në Itali nga Shqipëria, ndonë se tregu për këtë lloj substance është reduktuar. Ndërsa kreu i grupit të hetimit të krimit organizuar, Giuseppe Dinoi, theksoi se shkatrimi parcelave të kanabisit në Shqipëri ka sjellë edhe rritjen e ndjeshme të çmimit të këtij lloji të drogës në tregun italian nga 1200 në 1800 euro për kilogram.